Në seancën plenare dedikuar shqetësimeve të qytetarëve kanë dominuar debatet për çështjen e episodeve të papublikuara dhe të publikuara. Në raport në Rai 3, kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi kërkoi nga kuvendi që të distancohet nga gjuha e kryeministrit Edi Rama. Ky investigim në asnjë rast dhe kushto të kundërtën bëhet mbrojtës i narkoshtetit që ka ndërtuar Edi Rama, nuk ka sulmuar Shqipërinë, por nxjerr të vërtetat lidhur me qeverinë e Edi Ramës. Përgjigjen e mori nga ministra për parlamentin Elisa Spiropali, e cila tha se gjithë balta në drejtim të Shqipërisë ishte furnizuar nga mashtrimet e opozitës. Nuk ka rëndësi për baltja e vendit, por shpresa nga ajo pak baltë e Tiranës të tregtohet nga shejtan budallënt e paketuar edhe në italisht. Debati përfshiu edhe deputetin socialist Pandeli Majko dhe demokratin Gazmend Bardhi. Asnjë nga ne këtu nuk është ngritur të synojë SPAK-un, pagodas atë si organizatë kriminale, po ju keni vendosur që të punoni jashtë sistemit. Zgjohuni nga gjumi, e kuptoj që jeni të tronditur. Lulzim Basha ka ironizuar fjalimin e kreut të partisë Ilirisë Ilir Meta. Sigurisht i dim fare mirë arsyet e kësaj, qeshëm me performancën e mjerushme. Pavarësisht këtyre debateve, deputetet mundën të shpalosin shqetësimet e zonave të tyre elektorale.